Në kohën e qoflargut, rrugë e trotuar me meturina pistëgje që bërë mal, që televizja duhet kishe një mushk ose një kal. Nata ka qenë të merë i vërtet, nata në kokë manin helmet, njerëzit në kokë manin helmet. Bardha, noka, digjeti që kanë të koka? Bardha, ka s'bën bardha, ore. Qa e bën brezin tonë të frikshëm? Pse është i frikshëm? Bën të frikshëm jo vetëm interneti, jo vetëm rrjet. Ja. Vetëm jo vetëm rrjetet sociale, janë shumë gjana. Kush e di as nga jamon. Mos do thosh jo ke mosh, po s'mban hiç më gajla apo. Po dis të shaq e të ullëriq, bëhesh edhe deputet. Ky është kriteri? Po, kriteri bazë. Kriteri bazë për të bërë deputet. Ku bën këto aplikime për deputet? Qenë. Mos e marr menja për perla, ai ngort. Mos harroni bëni subscribe tek kanali Shqeter. Jeni lumtur ju? Shumë i lumtur jam. Apo e keni lexuar gazetën e keni marrë besoj dozën lumturisë? Jam gazetar unë. Gazetar. Po ja saj kohë, jo tani se tani shkruajnë të gjithë. Shkruajnë të gjithë, se ka bërë shkollë me celular. Me celular? Ka mësuar celular e internet, ka marrë dhurat në një diplomë fakultet. Ca i mojnë të vitrina. Ca të Kristali ku e mori bos italiani. Ca të universitetit mezetraj që aplikojnë zotrit Katundarë. Ca të Umuboja, ca të Evropiani ka qenë drejtor Qili që e ka zëri Musi Birbili. Qa të themo? 47 shtete që erdhen këtu dhe ne i kemi respektuar me një stand. Jo, i kemi vlerësuar me një stand 1-1. Sa ishte ai ekranit? Një ekran aq i vogël. Kjo është Shqipëria Europiane, thoni ju? Unë kom pa televizor që thotë Shqipëria Europiane. Ke pa? Dy lapë, po të shkruaj gjatë, thotaj se s'kam kohë. Ti s'kishe kohë dhe po shkruaj gjatë, për të thënë dy lape, e vazhdove, Me falë për vonesën, ka mundësi. Ti, të që i ke përsërit 3 herë të njëtën mua Qo se ka përsërit 3 herë një mua vetë, thoja. Ja, do të gjosh vetë. Mos harroni bëni subscribe tek kanali Shqeter. Qa na bën të lumtën në gazetarët? Gazetari jeni ju? Jo, ne kemi dalë kështu, kemi marrë këtë gjë në dorë dhe pyesim njerëz. Gazetarët i ka bërë, Zoti i ka bërë të mirë gazetarët. Po nuk i lënë edhe rahatore, se del ai muli atje, del atje edhe sillet keq me gazetarët. Se ai ka qenë edhe punëtor. Si keni parë këtë situatën e mulit me gazetarët? Më ka shqetësuar jashtë mase. Gazetarët kanë shqetësuar për muli? Muli o qash gazetarit, ja, muli Qa pati, pse reagoj ashtu? Ai u soll shumë keq me gazetarit, do të bëj kështu, do të bëj ashtu. Nuk ka, është njeri e ka kokën bosh. Se ishte kryeministri është në hetim, deputetëve u kërkon ndihmë. 3 deputet të rinj dhe 2 të vjetër për atë japin edhe jetën. Për shembull, bardha, noka, digjeti që kanë të koka, zigja, e kanë kokën bosh. Pse bardha? Bardha i... Nisë shu se është si fytyrë bardha, qa? Bardha, ka s'bën bardha, ore. Bardhi? Bardha i të nuk e... Po pse pikërisht bardha? Bardha që ka probleme ai. Bardha. Probleme me bardha? Nuk e zgjas më shumë. Le ta lidhim me temën. Kjo besoj na ndokën do thosha, Flamur Nokën e ka bërë të lumtur apo jo? Edhe bardha. Shumë i lumtur. Po Kolliçi. Po ai tjetëri Kriçi. Po ai Balliu Naslabinja. Qanë ata më. Ata janë pa shkollë. Nuk kanë për shkollë. Ata dalë në ullarasën e shajnë e bëjnë e nuk ka. Janë pa shkollë. Kemi për shkollë. Është fatkeqësi. Punojmë në të ata i kanë për shkollë punë. Do me thënë, po dis të shaq e të ullëriq, bëhesh edhe deputet. Ky është kriteri? Po, kriteri bazë. Kriteri bazë për të bërë deputet. Ku bën këto aplikime për deputet?
Po që këta janë ku jezet, po lere tani. Besoj se shqiptarët tani pas zgjedhjeve janë më të lumtur se kurrë. Edhe me fitoren e pindshme që mori qeveria, besoj se jemi në krye të lumturisë. Dëgjoj Xhaxhin tani është fati madh. Është fati madh për Shqipërinë që është Eti. Fati madh. Është fati madh nga Eti për shembull. Unë. Mix. Dëgjoj tani. E shikon këtu ti? Në kohën e qoflargut, rrugë e trotuar me meturina pistëgje që bërë mal, që televizja duhet kishe një mushk ose një kal. Nata ka qenë të merë i vërtet, nata në kokë manin helmet, jertë në kokë manin helmet. E di si ka qenë apo, ka qenë të merë, këtu, shko që bukurie ka të. Shështë koha qoflargut, Enveri besoj apo? Saliu, Saliu, Aji bëri thirrje, aji në 92 bëri thirrje. Shis një shtëpi ka solle tokë, pyll, ar, gomar, bullar, bar, hajde në Tiranë, e ndërtorin në një kiosk në Lanë. E u mbush Sheshi Skënderbej, Park Orinia, Nën Tereza, u mbush të gjitha me kioska. U mbush. Duke marrë forca tani, avash avash, do pres dhe 4 vjet tjera, do vi prap kryeminist. Ku nuk bëhet maj, Pas 4 viteve e ka thënë vetë që unë do vazhdoj. Ai feston 20 vjetorin e daljes në pension këto ditë. Ka 20 vjetorin. Po flasim për lumturinë. Ka 20 vjetorin që ka dalë në pension. Qa se mu në dhare? Qa se mu do më për ato të re? Lumturia që ka Berisha. Jo, e ke ka pipo, që ka Ti nuk të kujtohet me zimot shtator në 98-ën? A i mlodhi këta borë, tanket ja mori ushtrisë e rështoj këtu pranë Selis. Me të ndjerin e pajet unë i statë të pjetë, në kry ishte Saliu, Pietri Lasho dhe Mediu. Pa shiko njeri, gjithë në gjanë azja në televizion dhe në kryeministri, thoni qoj Saliu vetë të pushtoj kërë qytet dhe i pushtoj të gjithë. Dhe i tha Amerika që bënë këshoj pa ullë se s'njofim qeveri me dhunë. Shkurte, unë i them me që këshu me... Ishte shumë e bukur. Shqiptar lumturinë se gjetën kurrë, thotë. Mos harroni bëni subscribe tek kanali Shqeto. Në kërkim është. Qofsh mirë, faleminderit. Përshëndes. Perëndia do bëj diell dhe dritë, tërë jetën, jo vetëm këtë vit. Po, të lumë. Juve. E morë vesh? E mbylla mirë? Jo, spektakël. Jam e bukur. Perëndia do bëj diell dhe dritë, tërë jetën, jo vetëm këtë vit. Bravo. Miro pafshim. Faleminderit, qofsh mirë. Ku dush ti nga fshati, nga Katundi, gjithë këtu në Tiranë jemi mbledh. Katunar, fshatar, mirë, faleminderit si jeni. Çfarë kanali del kjo? Ne jemi te kanali, mos harroni bëni subscribe tek kanali Shqeto. Në YouTube Shqeto, siç e ke mendimin ti Shqeto. Që kujdesi të fol me bosën. Qëndrimi i gjonën. Shi tjetri tani damash. Çat për çfarë temë bëhet fjalë herë ta marrë vesh. Për lumturinë. Ç'a të bën të lumtur ty? Lumturia vjen në miku im se si ke menjën dhe se si e zgjedh. Lumturia më e madhe është për mua që kam, domethënë, një stazh të madh në rrugët e Europës, harmonia familjare, ti je i lumtur me fëmijët e tuaj se ata kanë pjesën e vet, po në fakt sot shifet ky pres se si ka ardhur, mos ta egzagerojmë. Mos harroni bëni subscribe tek kanali Shqeto.